Të gjitha subjektet politike që morën pjesë në parlamentarët e 25 prillit do zhënë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve raportet për të ardhurat dhe shpenzimet e kryera. Nga të dhënat ku janë të listuara veprimet financiare që secila parti apo kandidat i pavarur ka kryer, rezulton se Partia Socialiste, e cila fitoi edhe zgjedhjet, ka shpenzuar më shumë para për fushatën electorale. Mbi 172 milion lekë shumë e argjuar nga socialistët që morën fitorin e tret në radhën zjedit e përgjishme, Nga kjo shumë, si pas të dënave zyrtare të pësës, shpenzimi me i madhë shbër nga vetë partia me mbi 133 milion lek dhe më pak nga kandidatët për deputet. Partia me madhe në opozita e o demokratike rezulton se ka shpenzuar mbi 27 milion lek, tre erë më pak krasur me partinë socialiste. Edhe në rasin e pëdës, pjesa me madhe parave janë shpenzuar nga vetë partia dhe disa erë më pak nga kandidatët. Edhe Levizja Socialiste për integrim është tuesi në të njitët shifra me ish aleatin e sajtë, partinë demokratike mbi 23 milion lek për fushatën e tyre elektorale që në fund zori vetëm 4 deputet. Ajo që vjetë re në raportet financiare janë edhe shumat që dy partit kërësore, socialiste dhe demokratike, u kanë dhënë kompanjeve që i kanë këshiluar për fushatat. Socialistët kanë paguar mbi 7 milion lek për të këshiluar, ndërsa kundështarët e tyre partia demokratike ka shluar dy kompani me vlerë totale mbi 8 milion lek. Me dorëzimin e raporteve financiare se cili dokument do të kaloj në procesin e verifikimin nga grupi audituesve në këqëzë, për të verifikuar nëse të dhënat janë të sakta me përfundimin e këtij procesi për secilin subjekt politik do të bëhet një raport përfundimtar nëse kemi të bëjmë ose jo me deklarime të pasakta